Kalojmë në një tjetër konflikt që ka marrë vëmendjen e madhe të botës, ka një shqetësim në rritje, mund të kemi një përplasje bërthamore. Është përdorur një raketë e cila ka ngjallur alarm në Europë nga ana e Rusisë, por më shumë detaje flasim me ekspertët. Kamberi, çfarë po ndodh në konfliktin Rusi-Ukrainë? Po besoj tashmë jemi në një fazë, unë do të thoja, kur është shpërsuar retorika midis palëve, por për tek sa e ka kaluar edhe në një hap tjetër që ka qenë të përshkallëzimit, që ka qenë përdorimi i disa armëve të cilat deri në këtë moment nuk ishin përdorur, siç kanë qenë armët taktike strategjike, pra raketa me rreze të mesme dhe të gjatë veprimi dhe veçanërisht vendimi i Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe i Britanisë për të lejuar Ukrainës që të godasë në thellësi të territorit rus me raketa të cilat Ukraina nuk i ka në zotrim, por që janë pjesë ndihmës që i ka dhënë komuniteti ndërkombëtar. Kjo ka sjellë reagimin e qeverisë ruse, edhe me ndryshimin e doktrinës së përdorimit të armëve bërthamore dhe përdorimit për herë të parë të një rakete hipersonike para disa ditësh. Gjithsesi, unë gjykoj që kjo fazë tashmë është pjesë një lloj strategjie që po ndjekin të dyja palët derisa në shtëpinë e bardhë në 20 janar të hyjë zyrtarisht presidenti Trump, i cili për hir të vërtetës edhe në fushatën e elektorale, por edhe në shumë deklarata të tij ka bërë ditur që do ketë një qasje tjetër përkundrejt konfliktit të Rusi-Ukrainë dhe ndoshta edhe për këtë arsye pala ruse për te faktit dhe për gjitha deklarata nuk ka ecur ose nuk ka reaguar apo nuk ka bërë veprime të tjera që lidhen me përshkallëzimin e përdorimit të armëve bërthamore, pavarësisht retorikës apo dhe shtypit që ka folur deri edhe për pragun e një lufte të tretë botërore. Të paktën deri tani, se ne nuk e dim se si do të zhvillohen ngjarjet deri në datë 20 janar, po të paktën deri tani kjo është përkthimi i kësaj situate dhe i kësaj lufte deklaratës që është shoqëruar në teren edhe me disa veprime konkrete. Jemi përballë një konflikti më të gjerë, si e shikoni? Është vërtet apo është një përkeqësim dhe një ashpërsim deklaratash, e thatë, retorike? Unë më shumë shoh një përshkallëzim të fortë të deklaratave, më dhan siç u ndoqi që edhe nga deklarata e zëdhënës ministrisë jashtme ruse, Zarova, apo edhe deklarata e nënkryetarit Komisionit të Politikës Jashtme të Dumës ruse, të cilët folën për një prak konflikti botëror, pra zakonisht i janë disa këmban alarmi, të cilët bien në mënyrë që të friksojnë palën tjetër, kryesisht komunitetin ndërkombëtar, pra aleatët e Ukrainës. Pavarësisht fakti që Zoti Zelenski u tregua shumë inkurajus në momentin që dhe deklaroi që ne kemi tashmë një leje nga partnerët ndërkombëtar, kjo të shikohet në vijim se si do të rrjedhin ngjarjet, se siç e thash, është një periudhë tashmë e ndërmjetme ku secila palë përpiqet të fitojë epërsi në terren, në mënyrë që në qoftë se Zoti Trump kur të vinë në shtëpinë e bardhë, do të vijë me një plan të tij, spari për anpushimin dhe pastaj për paqe afatgjatë në midis Rusisë dhe Ukrainës, pra si të shku them paqe, ne e dim që flitet për një paqe të drejtë nga ana e Zotit Zelenski dhe nga ana tjetër ka dhe që flasin për një paqe me çdo kusht. Kështu që do të shikojnë se si do të ecin këto dy qëndrime në muaj që vim. Ndërkohë, Rusia përse po bëhet gati për një ofensiv akoma më të madhe, Kamberi? Pra, kush është synimi vërtet që ka Rusia? Është marrja e të gjithë Ukrainës, marrja sa më shumë për një marrëveshje që mund të vi me Donald Trump, çfarë fshihet pas qëllimeve të Putin, kërcënime edhe ndaj Polonisë, frikë për luftë edhe në vendet Baltike, Norvegjia, Finlanda, Suedia, po mëso njerëzit si të cilën nëse do ketë një sumë atomik. Kam përshtypjen që është pjesa saj strategjien që u përmënda pak më parë, pra kjo është për të fituar e përsi në teren, dhe për të përgatitur, si tu është, një atmosferë, e cila me administratën e re amerikane që fillon punë në basë datës 20 janar, Rusia të ketë një qëndrim tjetër, pra si të kështë dhe një situatë tjetër në teren që do t'i mundsoj asaj, edhe të negocioj, por edhe të bëjt mundur të dalë nga gjithë kjo negociata po marveshje mi dispalve në mënyrë me një projekt sa më dobi prurës për atë. Tashmëja ka bërë qartë qëllimin e saj, dhe këtu nuk ka asgjë për të fshehur, pra ka bërë qartë që gjithë teritori që tashmë është në nënzotrimin e forcave ruse, e kontrolon dhe kërkon ta ketë si një kordon sanitar,
Dhe nga ana tjetër ka vënë edhe kushte tjera që lidhen me antarësimin e mundshëm të Ukrainës në NATO, pavarësisht një deklarate të sekretarit të ri të NATO-s që nuk e përjashton mundësinë e antarësimit të Ukrainës në NATO, por nga ana tjetër vetë një nga kushtet ose parakushtet për një paqe apo një marrëveshje midis Rusisë dhe Ukrainës ka qenë fakti që Ukraina duhet të heqë dorë nga antarësimi në NATO.